Komisioni Europian prezentoi të martën planin e rimëkëmbjes ekonomike dhe të investimeve. Ky plan përmban një sër investimesh në infrastrukturë për Shqipërinë, që lidhin më mirë me vendet e rajonit dhe ndihmojnë të diversifikojë burimet e energjisë. Në pjesën e transportit, Bashkimi Europian synon të investojë për lidhjen hekurudhore midis Tiranës dhe Podgoricës me një zgjatje në portin e Durrësit. Sipas dokumentit Brukselit, ky është një projekt kyç për të gjithë rajonin dhe do të mundësoj së pari rehabilitimin e 120 km hekurudh në Shqipëri, drejt kufirit me Malinezi. Plani parashikon gjithashtu hapa të mëdha për përfundimin e të ashtuquajturës Autostrada Blu, që fillon nga brigjet e Kroacisë dhe vazhdon deri në Greqi. Gjithashtu me paratë taksapaguesve europian, do të përfundohet bypassi i Tiranës dhe dy rrugë të tjera në Shqipëri, të cilat ende nuk janë specifikuar. Investim do të ketë edhe për rehabilitimin e hidrocentralit të Fierzës dhe për ndërtimin e hidrocentralit të fundit Kaskadës së Drinit, atë të Skavicës. Për këtë, qeveria shqiptare ka nënshkruar një marrëveshje edhe me firmën amerikane Bechtel. Sipas komisionit, investimi në këto projekte energjetike do t'i mundësojë Shqipërisë dhe mbar rajonit të shtojë eksportin energjisë së pastër. Pas përfundimit të gasjellësit TAP, Bashkimi Europian synon ndërtimin e një gasjellësi tjetër nga brigjet e Jonit në Adriatik, me qëllim për të diversifikuar burimet e furnizimit me gaz në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe më tej. Plani Europian i investimeve synon ngritjen e sistemeve të integruara rajonale të menaxhimit të mbetjeve, si edhe mbylljen e vend depozitimeve të papërshtatshme. Gjatë prezantimit të planit të investimeve, komisioneri për zgjerimin Oliver Varhej tha se qasja në investime do të mundësohet vetëm nëse qeveria lufton korrupsionin dhe përmirëson administratën publike.